Bravo, Micoța, bravo! Geni në rumë! Ansambli Dardania! Ah, sa bugur geni gërëzë! Më pëlqenë! Më, oh, më, pas keni vizitorë në studio! Oh, janë tot! Janë tot! Êshtë kjo goca e Instagramit, nuk e që na bën foto pa mëndje! Shkrepe! Shkrepe, shkrepe, ha! O, mi, shkrepe, si vitre smitima! Se kemi punë! Bugur! Live nga emisio bugur atera! Kjo të ashtë del djerë në Instagram! E, sa ti bugur! Na bën si ti pizë! Edhe bën... Marim like pa funde, edhe shkujnë posh, ushi këto dy tra, këshu këto... Këto quna që e nga karova, bukur. Ato tras ju apranoj, po pat ju apranoj. Atere, cirku i Tiranës. Cirku i Tiranës. Më jalba se me kërcimi me jenë të njëni mirë. Ka më kafsh këtë cirku i Tiranës, apo as pleshta nuk ka? Jo, ka caj, ka qen, ka... Qen. Ka të regatë gamer, ka gamora dhe bukur. Ka qen edhe ka qen bjë qeni. Po, bukur. Bëndot vertikalin, alba? Bëje pak aty për ne, për publikun. Pa, ta bësh tullart, bëje. Po mos a bish unë e buzën, në vretë neve. Shikoni live si do thyhet. Si... a, oh, po, do e gjithë dhe aksesuarit. Hiqi, qa të pengon, hiqi. Cirku i Tiranës. Qa të bësh mi, vertikale. Vertikale. Wow, hadë një. Po pra. Wow, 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 wow. Shikoni ka, me, shikoni me. Kaq, falendit. Lë orën, merë orën, një klargo. Lë bërë gjabu njuj. Enca. Ti sigurisht jo se ti e... Alba, po të hidhësh nga këtu me kokë ati për para. Atere, qikoni, kishte dy vënde bosh, Cirku i Tiranës. Dy vënde bosh, po, akrobat. Për akrobat nivelit të dytë. Po. Vënde, dy vënde vakante. Pa që janë paka shumë këto loj akrobat. Po, 13 tetoru shpadën, 1600 shpadën vakant, dy vënde. Kërkohen dy akrobat shpejt e cirku. Shpejt, shumë, ajo, kishte më qona aty cirku pa fund. Kishte? Që punoni këshu ku më nërare, ku me pages e kështë gjëre të burë. O, nuk du të vihun se e di që e fitoj, po në i qumë shumë që për punë. O, ratë toni që gjë që se ka morë vesh ky. Po mirë ky, pa i tjetri, sa i miri, që a do kishe, me ta kishe pasmarë dhe... E boj ati që ja, bëri Alba, po vetëm se duhet më saldojnë, pasaj që thyhe. U knojën quna të ri që ishën ati akrobatë në venit të dytë, shpetë e shpetë gati për konkurs, kur më meni që do ju në konkurs, vjen një lajmë i hidhur. Qar ka? Njëri nga vëndet... është bjek qadra cirku, qar? Jo, njëri nga vëndet e vakante për konkurs, është i zënë. Nga kush? Nga ish drejtori dikurshëm. Ala me takobati, ala me takobati. Jo, jo, fjore, një sekund. Drejtori është 60 vjeç e kusurmi në ndërë. E që cika, është akrobat brënda në shpirë. Por, drejtori në kishin e gjë nga puna për shkelje, tjere, tjere, masa disiplinore. Pa ja, pra, këto janë akrobatët. I cili, për i të vërtetës, fitoj gjyqin, po për dëmë shpërblim. Jo rikëthim në vëndin e punës. Pra, pyta që duhet shreson të është, pse nga dy vënde vakantë u futë drejtori, po pa konkurs dhe ishe nevoja për dy akrobat nivellit dytë, apo një drejtori ishë drejtori dhe një akrobat? A ta bëj pyjtje po fshije direkt. Po, po, fshije. Mos val vetë konkursi është bërë pikërish për këtë punë. Ja, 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 ja. Fshije, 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 jam me djemët e cirkut kombëtar Tiranës, djema përseni drejtuar emisionit Stop. Përshëndetje, unë quhem Arildo Gjiveshi, kam 10 vite që jam pjesë e cirkut kombëtar në të gjitha organizimet. Drejtuar emisionit Stop për shkak se me datën 13 tetor në është lajmëruar që janë hapur dy vende të lira pune, që ne kishim shumë kohë që i prisim ato. U vendosë data e konkursit komisionit, si që quhem ne, me datën 1 nëntor, u bëm gati, i morëm të gjitha masat dhe unisëm për të kryer provimin tonë. Dhe në gjysëmore para se ne të futëshim për do të rëgonë masësit tona, na është lajmëruar gojërisht, jo me shkreca me asë një fjalë, vetëm gojërisht nga drejtori cirkut, që është vetëm një vend i lirë pune dhe një e ka zënë dikush tjetër. Dhe i vend të uzun nga një ishë punërës cirkut kombëtar, dhe dyshime tonë e asë si ka mundësit që një ishë punërës është larguar për x kashe, u fut në punë, në zurëve në tonë të punës, pa konkurra fare. Në thjesht në lajmërua që ka dhënë urdhën ministria dhe kaq. Sa veta morët pjesë në konkurs? Në konkurs ishim 10 kandidatë për vend vakant të kategorisë dytë. Për? Akrobat i dytë, i cirku kombëtar. Na është bërë një padrejtësi. Unë kam 9 vite që stërvitem, 5 vite
që unë kontriboj pra dal në shfaqe për cirkun këmtar. Kandidova pra të vend vakant, por që morëm lajmin, po them unë të hidhur, që njëri nga vendet të rëzën. A mërçuna, mërçuna, si ka mërçuna. I li një shansin drejtori të aprovoj njërë, atë për patë likur. Bugër. Alba, për që kemi apë të këtë ongërë turshi në drejë këtë gjë, nëne? Po mba në djetë me turshi, në krip. Nese, gjinatë shkrejtë, quna dritë të talentuar, agrobatë në velit dytë janë, por qirë ku kishë në... Qyë... Dytë... Alba! Plaqë në vënd, Alba! Kape, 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 se iku! Shpejt në koridor në dera partë jasë asë. E di si doli në ekran. Pa, ma hundur. Jo, me ujë në mbushur kajtë. Po, pse, nuk e nuk... Për që, ja, u kësërja më në fund në vëndin e vetë. Alba, përse ti në bush edhe pastaj e kalon poshtë, në kalon shumë. Eqë, bajtë me pyrit e më drejtorin, cili tha, fatë mirësisht dhe fatë kjesishta. Se fatë kjesisht? Them fatë kjesisht për ata që doni të konkuroni për vëndin vakant, dhe fatë mirësisht e mojë njëri tjetë. Po, një e kemi. Ba, një e një e... Kishim nevoj për dy akrobat, kemi një drejtor dhe një akrobat. Një ish drejtor, dhe pak. Është bërë njoftimi publik për dy vëndet lira akrobatit dytë në cirkun kombëtar. Është lënë një periudhë dy javore për konkurusit. Fatkeqësisht, në datën 28, fatkeqësisht. Fatmirësisht për dikë dhe fatkeqësisht për dikë tjetër. Nga data 28, më ka ardhur një shkresë nga Ministri i Kulturës, që jep të drejtën e rikthimit në punë të një prej mjeshtarëve veteran të cirkut kombëtar, zotit Fatos Roshi, i cili ka fituar gjithë shkallët e gjyqësorit. Me institucionin dhe me ministrin. Nga këtë moment, nga dy vënde, automatikisht njëri të i jashtëlojë dhe ngellet një. Kështu që 10 djemë dhe vajzat talentuar, shumë të mirë për mua, konkuruan vetëm për një vënd akrobatit dytë dhe natyrisht fitoja i që mblodhi më shumë pike dhe ishte më dinjitos. Ju thoni që është rikthyer zoti Roshi në punë, por në fakt në objektin e gjykimit ka thjesht dëmshpërblimin nga largimi i padrejtë i punës nga cirku kombëtar, jo rikthimin në punë. Po ka një problem, unë nuk jam as jurist në profesion dhe as nuk e kam ndjekur gjyqin. Për të ndjekur gjithë shkallët e gjyqësorit, unë kam kërku asistent nga Ministria e Kulturës, nga zyra juridike, edhe shkresa për të marrë punë ka ardhë po këngë ministri, kështu që për sqarimet më tejshme mund të drejtoni pra Ministrisë Kulturës, ato duhet sqarojnë për gjithë shka, nëse jeni të paqartë akoma. E, mos ka gjë! Gjëbëri akrobati, gjëbëri jo akrobati, po që më të shika? Qa një alba, unë bytë më raf të pika, për sigurisht, si të kalosh poshë për njerë, 16 litra ujë mytesh. Bjeri pak paskurizit, bjeri. Bjeri pak me pejmën paskurizit, mere pejmën dhe bjeri. Bjeri, më jo dhe datoje, bjeri, bjeri. Në fakt, kam këtu mineruar gjithë që është, më thë gjyqje ka ndjekur ish drejtori, i cili ka kërmar para, etje, etje. Pra e ka fituar dëmshpërblimin. Po, dëmshpërblimin e rikthimin në vend të punës. E shankimuar në gjykatën apelit, në gjykatën apelit ka lënë në fuqi vendimin e shkallës parë, pra vetëm dëmshpërblimin dhe asgjë tjetër. Me gjitha të, sot në drejtori, që ish drejtori është në punë, akrobati në nivelin 2 është pa punë njëri. Pra shteti shqiptar i ka dhënë vetë dëmshpërblimin dhe i pagun dhe rrogën. Yes, aty, bugër. Bugër, pra kjo ishte gjithçka për sot e ikëm. Kjo ishte. Natën e mirë, përshëndetje. Natën e mirë, dashur miq. Do të shihemi edhe nesër mbrëmë, edhe të shtunën, edhe të dielën, edhe të hënën, edhe të martën, të mërkurën. Do të jemi në transmetim non-stop deri në datë 7. Do shihemi edhe të shtunën, edhe të shtunën, bugër. Do të jemi në transmetim edhe të dielën, edhe të hënën. Jeni që jeni mos shkoni në shtëpi fare sonte. Do shtrojmë petën baklavas këtu do e bëjmë bukën. Po por si s'na sjellin bukën këtu. Rrim këtu, rrim këtu. Me ç'të na ndodhet? Atë thuaj. Na drejmi na pshinë shumë. Po pse qesh, pse qesh? Do punojmë vetë shtunën dhe të dielëm, pse qesh? Pse qesh? Çka ka për qeshur? Po nuk i shkohet në shtëpi. Jo. Nuk do ta sjellim pik. Mamaja jote sjellni gotën në shtëpi, nuk ka. Nuk, jo pa pasi pasi. Ta pusim mamin, ne ta pusim pak mamin. Po puthe. Po më bab çdo. Mos ta kërkoj të puthin dhe babin tashi. Jo, jo, nuk, jo, më kërkoj, tha, mund të puthë dhe unë, tha, gruntime me që bëjë puthë ti, tha, mamin, ta të nese. Jo, ne, më kërkoj, friti. Flonza. Flonza.